kemi një dy pyetje ngjashme njëra me tjetrën. E para, selam aleikum o nderuar. A lejohet të mbahet fëmia i vogël gjatë namazit dhe si është gjykimi nëse dihet që fëmia i vogël ka papastërti pampers, a prish kjo namazin, Allahu të ruajt. Aleikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bon me majtë fëmijën në kratë u falë. S'ka problem. Tu ranë sejde, e lëshon tokë, ta në bjenë sejde, apet s'ka problem. Tu qupi sejdes, e kap në kra, apet që është në kam, s'ka problem. Vetëm me kusht, kanë përmend dietarët mos më shmang me trup qabës. Thonë ki fëmijën, nuk thesh kënena me lënë fëmijën këtu, tani më kthyn namaz. Po e lën fëmijën pa e tërheq pjesën kryesore të trupit edhe kryt prej anës kiblës. Më thonë, më fal me fëmijë në krah lejohet. Edhe me lëshuar gjatë namazit, e mi marr gjatë namazit, edhe nëse si na aty shkon sejdë, në anë kam e kemi lënë fëmijën në tokë, ai ka problem e kap. Edhe me lëviz, nëse bjen me hapa anëve ose përpara, veç me pas kujdes mos me e devijue trupin prej kiblës. Kjo është e para. E dyta, nëse fëmia ka papastërti, pastaj kjo është problem. Nëse ka papastërti që del te ti, sepse ka e papastërti në vetë sa kur gja. Domethënë fëmia ka pampers të mirë, ose atëre që ngon ato teshat që i kanë bën më trash, edhe papastërtia u nal te fëmia, nuk ka dalë te ky që e ka në krah, s'ka problem. Edhe më konë komplet i mushur papastërti kë, hiç s'ka problem. Momentin që del papastërtia në teshat e këtij që është u fal, atëre bëhet problemi. Dhe derisa fëmia ose derisa djali tjetë të marrë ushqim vetëm për nanës vet, edhe me dal papastërtia nuk e zhyt, nuk e prish namazin, kurse prej kohës kur nisin me marrë ushqim edhe tjetër përveç ushqimit nanës vet, do të më rujt mos me pas papastërti që del jashtë. Edhe themi për mbledhje, s'ka problem më fal me fëmijën në krah, edhe me lëshu edhe me marrë gjatë namazit, edhe nëse ai në veten e vet është i zhytun, apet nuk ka problem, vetëm me kusht që se a kem krah mos më shmang qabës, edhe pastërtia mos me dal për fëmijës në teshat e prindit ose atij që është u falu, Allahu alem.